Sot, populli jonë, debatet, diskutimet, për me rujt traditën, me rujt kulturën, në cilin, në cilin, në cilin, në cilin fushë t'jetës, fushë t'jetës tonë, ka mbet, domethonë, tradita që u kon baba babgjysh. Cilën fushë mbet? A veshemi si të parët? Jo. A hajmë si të parët? Jo. A martohemi si të parët? Jo. A i kemi ne si të parët? Jo. Pse? Sot është zhvillim, sot kemi ecë, apo. Gjithkun po bëjke me ecë, apo? Gjithkun po bëjke, domethonë, me prish ka pak. Kur vjen puna te feja, duhet m'u kthy në fenë para 1000 vjete. A kupton, se të parët kena pasë të jepër. Po ti po thush para 30 vjetë s'kan ditë me hongër, na i mësojmë me hongër, e po thush feja 1000 vjetë po bëjke me konë. Qysh bjen kjo punë vëlla? Hajde këqyrim a po bën, ne diskutojmë. A po i reziston kërkesave të jetës? A po reziston? Ti të nderuar, që atje ku konë, me shumicë janë tu e lonë, a kupton. Se s'po jau mush menën. Andaj janë pa sinqert dhe pa logjikshme, sinqerisht, apo.